Pra, do të ushti, 74 është i këj ligji me përdhunimin. Po përdhunim është edhe këj ligji i financat. Po pse rejtë sve, se po t'jep mundësi që deklarosht ardhurat e tuat pa deklaruara? Po mi më falje sekund. Po u që i kam pagu taksat e sigurime shoqërore, një për një, unë që ka gjerë rotë, karoce, qera je, qa rote kam qëllë unë që i kam pagu të më thanë. Le të musimi të sinqerë se që ke qënë ti. Si? Të musimi të sinqerë të themi të sinqerë. Që po s'jeni sinqerë, dhe? Po ja, ti ke punuar me ndershmëri që të bëhet kishtet. Po. E ne ta dim këtë. Ma dim. Ti e një komunist i ndershëm se ke punuar me ndershmëri. Ardhën këta, ndjem këtë që punuan... Djalë këtë tuaja. Edhe njip këtë që bëndë një kokain të vogën dhe një kërsen. Pa edhe ndo një pun tjetër dore, e ndo një gjë, e tani këtë... Morek shumë të lekuar. E, do ndërtojnë kapitalizmën. Bol me socializmën, me me njeri u njeri, që është konë paguan taksat të... Të më dhalë, e në socialista që paguim taksat jo, që e në komunista. E në komunista? E. Po në komunizm s'ka pas taksa, më bërske, ma s'ta nga trollet i tash, niko tonë s'ka pas taksa. O? Jo, ne i keni marrë të nërë. Do ma ketë futur me meti në kokë të vetë. Do ta ketë futur me meti, e ke haru, si s'duke. Mundet, mundet. E, mund tjetë në një nga ato. Armiku mutit. Armik ishte. Mi gjatë, ja ta zëmë të shti, i kërkojnë se ka bërë, ta zëmë një gocë. Ha. Ka bërë fëmi. 2 milion euro duke punu elektriciste diku në Milano. Ja, aty te semafori Milanos ka punu instalime elektrike. Elektriciste, çka mund punosh semafor apo jo? Edhe elektroauto. Edhe elektroauto. Dhe ka bërë 2 milion euro. Ja. Me po që thot do mbish dhe i deklarat, do thon, të burimit të tarë. Qish i ke bërë? E. Ja dhe e soli një deklarat hape, ja. Që e deklarat hape? Dokumento burimit e të ardhura dhe. E i smet. Ki është një nga variantet që ishë mund të asilë, po da shumë njërë të madhe. Edhe njërë hape edhe njërë të lutë e mërgjia. E, ja. Ki është një... Po mirë, po ajo për shumë mund i kërkojnë të i thonë ku ke punuar. E të mos ja quajnë këtë, e të marrë një dëshmi nga peskara. A ta marrë nga peskara nga që ka punu në semafor elektriciste? Nga burimi të marrë. Nga bashkje e peskarave. Nga bashkje e atyre, po. Me isme, po të tjere si ta deklarone, pa mi që e gjithë zidhjene. Se di të shtë, do sa, se cili duhet e gjithë njërën ta... Një e që ka punuar me mistri, për shemë. Me qa? Me mistri. Që të deklaroje me mistri? Qa të deklaroje? 2 milion euro. Qa të fotokopioje i shkrivet? Qa të fotokopioje? Lachin, mistrin, po si... Po s'ka nevoje, se nuk i ka bërë 2 milion euro? Si ka bërë, e? Jo. Po mi pas ka shpëtuar. Po mi ma, pra dhe të fa qëhet përdonim. Po kjo e qëhet përdonim, mërë. Dijo. Ha. Të lutëm regjia në zire full screen pak. Tjetërën, tragos, tjetërën. Po më pëlqen kjo, më pëlqen. Së shpejti i parkingjet e qendrave tregtare. Po s'duket keqe, ha? S'duket keqe. Nuk duket keqe, po në fakt me këtë çmim që ka shku karburanti, unë mendoj se kështu i bën më lirë. Jo, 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 jo. Plus që është edhe më ekologjike, më nuk do të ambientin. Po s'kemi nevojë. Jo, mos e pjerdin gomerët, më merve pjerdin gomerët. Pjerdin gomerët, e? E. Ne po ne s'po dalim me lopët. Globalistat kanë dalë me idenë që pordhët e lopëve po nxehin. Duhen të taksohen, e. Mirë keni pordhët e Tiranës, po edhe këto do në gomerëve të tjerë. Edhe gomerëve të tjerë, e. Ato shkaktojnë ndodje, jo. Po, ma pak se makina kam i dena, po ma shumë. Mu pak. Ma pak se makina. Ose ti vë një qirik të bitha që t'ja u djek aty. Ta djek i direk, e bërë. Po ne kemi zirë, e kemi zirë në ismet. Cila është? Po ne e zirim zdo gje me satelite. Me panele djelore. Do më thamë të ndroni gomert me satelit? Jo e. Po qa do bërë? Po thjesht nuk do t'i quajmë me gomert, do t'i quajmë satelit. A, do i quni satelit? E, gomert. Oke, mirë, lejmu, dakor. Po që është përdhunim, që kam parë përdhunime, se kemi të mene përdhunime. Po përdhunim të inteligencës, si ky këtu që do shojmë tani, unë s'kam parë ajerë. He? Ja shë. Qa ka këtu? Ligji është i barabartë për gjithë. Po shumë mire. Shumë mire, pse qeshe? Ku ka përdhunim, ba të pasë se ky? Do dhe,
ligje është i barabartë, si pra e që i blakon, që doli nga burgu se të kujdeset për kalamaj, si pra atë të rrezikun që i vdiqë në burg, sepse s'kisht e pagu faturën e dritave. A qëtë përdhullim kë, ti thush tjetëri që ligje është i barabartë? Po i barabartë, mos e jam i një ligjë të barabartë. Di pensionistë të ndërruarë, kishin incinerator. Po të mos kishtë e ligjë, ata do t'ishin nazil, do t'kalbishin ati. Do t'ishin nazil, po mos kishtë e ligjë. Apo ishin nazil, po ishin edhe pronarë. Ishin edhe pronarë. Pastaj, një smetë mos i mekë shudje, se dhe kanë dënuar këta. Ka kanë dënuar? Drejtësi e re. Qa kanë dënuar? Ka dënuar emrat të mëdhenje. Kur kështë një shtë ju? Ja. Ja, ma në zinë regjia, që a thotë Sazani? Shikoj. Jam dënuar për hashash, kërkoj takim me ministrin e brëndshëm. Jam këtu. E më mirë, gja. Ej, për një rast të letima. Që e një raste? Janë dy raste. Se janë dy vetë brënda. Ja. Pra daj. Po bia, përdonima, është afusesh edhe ministrin e brëndshëm brënda. Jo, po të afusesh brënda për shpërdorim detyre. Për shpërdorim detyre. E? Të mbjellin gjithë Shqipërinë hashash, dhe afusesh për... Përdonima, është. Drejtësi e barabartë, është, e? E barabartë, e? Pra në i tash është... Ore, kur themi se ti jesme ti merë gjerat mbrapsh, nuk e kuptane. Qa të bëjmë ty tani? Duhet t'i shpjegojë më nga e parë. Mas qarë. Kur themi ligje është i barabartë, themi që si t'kesh një cigare hashash, si t'kesh një kamion hashash, një lloj dënohesh. A, të drejtim është i barabartë? Po, është i barabartë? Po, qohë. Pra do thonë është artikulli hashash që dënohesh. Ere, shpërdorimi detyrës. Si t'kesh arnevonjes, për shembull, si t'kesh bërë korrupsion. Si t'kesh abuzume të endera? Një loja. Se kemi të endera të incineratorve, për ka të endera gjitha nej. I ke të gjuar këto ditë që gjetën atë të zinë, atë djallën që i kishin vrarë, edhe akuzojnë atë që e ka vrarë, thotë, grabitje me shkëpasoj vdekjen. Grabitje me pasoj vdekjen, kur do të që i ka vrarë atjetëri, ne? E. Pra li që është i barabartë për gjithë, e? Ki vajtit i marri orën. Pastaj se e vrau... Se e vrau, pasoj ishte vrau, pasoj ishte. Ki është ligji i barabartë? Ki është ligji i barabartë për gjithë. More dhe është ti? More. A e kuptohet, e? Po qosh, po unë e kuptohet, e kuptohet tje. Ta dhe të ashtë është përgudimi me i malë që mund t'i bërë. E mund t'i jem avokati këti, po ne i grim avokati. Mund t'i jesh edhe avokati djallit. Po unë t'a kisha, po jo mund djallit e ka fituar gjigjin, po. E ka fituar gjigjin. E dhe po t'i isha unë do thoja nga pakujdesia. Aksidentale. Shkodërim detyre nga pak kujdesia. Po. Shohë e më kërë. Për qeka, du t'i porosisim avoketën që t'a përdorin këta. Po tani kur ka grabitje me pasoj vdekjen, po. Mund t'jetë shpërdorim detyre me pasoj mbjellin ashashit gjithë Shqipërinë. Me pasoj mbjellin ashashit. O gjera që nërin e... I edhe Putini duke shpërdoruar detyren është. Duke shpërdoruar detyren edhe Putini, po, normal, ato. Mund të lozme atë kutin e bombës atomike, ta shtipa të. Kush, e? Dhe shpërdoron detyren. Mund shpërdoruar, e. Ama, po shtipi butonin e kujtë, do shpërdoruar detyren, do... Për shpërdorim detyre ata të rrasin brenda në Rusi? Po, po, i bën, di vjetë, di vjetë i bën. Ha? Di vjetë i bën. Dy vjetë i bën për shpërdorim detyre, a pra. Dhe bëj, a... Ose dënojnë me punë të detyrushme kreministër. Shëmbim komunitetit, me një pjesë të gëlqerë. Jo, vën me Medvedevin prapë president dhe këte vën kreministër. E shikon... Ure, po ta ven, ata e mirë, po ta ven të mletë gjethet tani në vjeshtë. Gjithë të kuj? Gjithë të teme! A teme! Ku ta vëmë të mbledh gjithë në dimër, më thë, ku ti gjithë gjithë? Po, ato që abuzojnë me tendera. Kemi dënuar dhe nga ta, Ismet. Si edhe tenderat i kanë abuzuar seksualisht, po? Po, po, i kanë abuzuar seksualisht edhe tendera. Dhe Ismet, po... Dhe kështë i abuzim me tendera, me uniforme. Ke pa shumë uniforme? Pa, uniforme të policisë. Mirë, policisë... Qisha i tenë e ja 30 milionë. Ishte i madha i tendere dhe mi aftuan parate tenderit. Përble, po si kur ti ishte paqë i madhë, do më thonë, si kur mos ishte vjetë, mos ishte shpëndru tenderi uniformave të mjekësisë, për shemë. Pse edhe aty ka abuzime? Abuzime aty e, ma nëzirë pak, full! Le, mos e ishë regjia, s'ka gjë. Ta shikoj njërë. Mos e ishë, ta shoj njërë zimë mirë. Kur vidhe tenderi uniformave, nuk mjafton të sopa që të mbarosh uniforme. Por e më duke si stetoskop mua. Po pëse, aty vjetë së të dësopë? Ma më duke cikolonoskopi, ma.
Jo, e, që është ka të abuzu me tenderi, dhe nuk i ka dalë copa për me mdoa mbazin brek brek të mamu dha. Dalë mu se nuk janë notarë ata që kanë uniform brekët. Brekët janë personale. Janë personale? A thu nuk janë brenda uniformës? Edhe bitha është personale, mos do një t'ja u bëjnë qeveria. Ate e ka fare dira ma gjithë, sa për se cili e ka për atë të vetën. A shu është ti, përgjësia është personale. Me gjithë atë e ke përgjësysh që kërkuam gazetarë mërë, s'ka punojnës, më ka një gjithë. Ka një gjithë. Ka mund të bje di Bangladeshas. Ja, Bangladeshas, për i du më shqiptarë. Mi më se në galez, ajde. Po sa të mësojnë gjuhën. Zdigjuar. Për qa pozicioni e kërkon ti Ismet? Gazetari më i ka kërkuar. Mori Ismet i do gjuhëtar apo gazetar? Po gazetar du më? Zdo më njoj gazetën, shpun ka me gjuhën. Po qa gjuhë do i shkruaj lajmet aji? Me Google Translate. Me Google Translate i shkruaj, e? Letë punoj ashtu. Kërkova dhe i kërkova me CV, me... Ku kam punuar, ku s'kam punuar? Pa këti përvoj punët është i gazetar, dhe... Vjen... Oferta e parë, thëmë, del njëra, thot, e prajnoj vendin. Ma nëzirë pak full screen regjia, shikoj. Më pëlqen vendi i punës dhe jam dakorte, por nuk kam CV. Ismet, po mere, se njeri i mirë duke. Si ta marrë, për... Fali sekundë, fali. Si mund ta marrë në punë kur s'ka CV? Po që do CV në? Po i bëjt mu CV-a. Si? Ja bëjmë CV. Ja bëjmë CV? Si. Dhe më thanë, mirë, më fali sekundë ashtë, se kjo s'ka CV, tjere full screen të lutëm regjia. Maj aty, të lutëm. Kjo të ashtë nuk ka CV, që t'jena të qarë. Kush dhe mësoj këtë punë? Po unë e mësoj. Ti mësoj në? E. Po mirë më po, vajë të vjen paradita, mazdita, kur e ka kohën, që atë lutë të punë. Po kur të doje, që rëndë si ka e zmerë. Delti? E regullojme, e regullojme. Vjen masureli dhe i këtu ti vetëm për me e mësu këte. Po ku dhe majnë eksperiencën do linde, Ismet? Edhe një të vjetrit ku ta marrë, mja këtu. Edhe një të vjetrit ku të marrë një eksperiencën e... Moje, unë i thash që i kam kërku me CV, po më thotë s'kam CV, thotë. Puna më përqenë, jam dakord, thotë, dhe ndi puna... Ta marrë që një zërezme. CV, cicave toni, o kujti? CV, kujti toni? I mu se në rese dim. Si? Nuk e dim, o kujti toni. Nuk e diri u kujti toni CV. Po si i keni thënë kotë tuaj mu? Po kujti, kujti keme, në cica. Cica? Po jo morë cica, po si vi është jetë shkrim, more, jetë shkrim. Biografi dhua të mu? Biografi mu të punës, ku ketë punuar. Imo nënën e mirë duket që e ka patur. Si? Mama në mirë duket që e ka patur? Si. Që që mene ti, Ismet? Mene, Ismet. Mos e apri hovin të rime. Vajzës që i koj nënën, thotë popullit. Unë e marrë punë, për përgjësin e marrë në tje, po qke... Do e marrë... Po në që se s'ka vëllë ku me fjetë, ku me këshu, që të bërë? Po bunkeri këtu e shiko sa është? Ma në gjirë jërë sa është bunkeri, e zërë? Krevati portative. Po që pas këtë krevati ashtë? Po që bëne? Po pas këtë i krevat bësh, e? Po e ne jemi në gjirën e partijës tu e? Mje, marrë po me i kush, gjithë me e rodis dhe e apër shti. Po hale prishur mos qovë, dhe. Po unë ndoha këtë djallë. Se ki është i vetëmi që është në gjirën e partisë, i partia është në gjirën e lalëzit. Partia është në gjirën e lalëzit, së e mëgur. Me qenë se kjo, më duke si pëndore, onë thërë nuk banë për gazetarë. Po për që banë? Kjo duke si të kene... I marim kri redaktore. Ta marim kri redaktore? Pa, ose kjo duke si me qene i pëndore e seks. Moderatore. Shiko, puna është ndërë. Puna është ndërë? Po. Pajtën deklaroj burimin e të ardhurave. Kjo? Po ku? Do ja qosht i detatimet burimin e të ardhurave? Po të mësien fotokopje, se po? Po të mësien fotokopje? Okej, mirë, dakord. Por, me qenë se kjo duke si punëtore seksi, dollëm edhe pyetëm njerëzit, qyvetarët, i bam një pyetje pak sa... Me spetë. Duket se e ka bërë me kastravetë. Me mikrofonë. Ku shpik këj dresh seksi që nga thronë botë? Në Persia. Në Persia, e? E, në Eskimi, mor. Në Eskimi? E, Eskimezët i kam. Ja, në shojmë që atë për njërëzit. E ti qa pjete për bëjmë sot? Unë nëmi. Po, jemi për kuriozë, nga ka thënë një këshu po ashtu. Kush e shpiku seksin? Gjermanët, francezët apo amerikanët? Për këtë punë nuk e di, besoj që seksit do këtë arta një ka
Turqia, ka Greqia, sa ato janë parët. Ata e shpikën, po këta të tjerë... Megjithatë, unë nuk marr vesh fort ka seksi, jam ignorante në këtë punë. Unë duve qa hengë. Opa! Jam humane. Hajtë. Shumë bukur, këta gjeshtë. Po. Se marim shkas nga me qëfar kemi diskutuar me njerëzit edhe kemi pyetje, kush e shpiku seksin? Gjermanët, francezët, apo amerikanët? Digja? Ja, unë jam fanatike, unë jam konservatore. Ti s'ke bërë si? Bërë një sondaj lezeqëm. Kemi marrë shumë përgjigje nga më të ndryshmet. O, oh, aqë më mirë që jam muzikant. Ore, po seksin kush e shpiku? Amerikanët, gjermanët, apo francezët? Ne muzikante dhe thjesht mund t'jap informacion për muzikën për këtë se di. S'ke informacion për seksin, jo. Nga erdhi si erdhi. Jo. Mos edhe ti kështu konservator nuk bën seks, kështu na kanë thënë. Jo, jo, nuk është kjo përgjigje. Pëlqen. Tani duke qenë se ti je dhe goxha i rritur i maturuar besoj, ja? Ne po bëjmë një pyetje specifike sot. Si mendon, kush e shpiku seksin? Gjermanët, amerikanët apo francezët? Jo, tek të stop mashinë e tëmë. Po pëse ti s'ke për në njështë seks? Mos më thupë atë. Ke turp? Në shumë të thella. Kush? Në ato? Që si do ti? Më betet e seks. Po mirë, mirë. Nuk e di, se morë kaj gudzim t'ju, që flisni ka që hapur. Po pëse ma, është diçka njerëzo? Po mirë, neve grupë mosha tona, 80 vjeç po i ka mund të shti. Edhe unë ti këtë kthej kokën mbrapa, e të vi deri në moshën 15-16 vjeç ose 20 vjeç. Jo, unë nuk të kërkova këtë gjë, të bëra një pyetje tjetër. Tash kush e ka shpikur? Ke informacion duke? Kush e ka shpikur? Natyra ka shpikur. Të them Zoti, nuk i them dot. Një gjë e mbi natyrshme. Ja kaq. Nuk e di. Ati i drejtojmë. Po bëjmë një sondazh lezetshëm sot. Ja. Po pyesim, kush është shpiku seksin, gjermanët, amerikanët apo francezët? Tam drejtën nga kjo nuk e di se kush. Po çfarë di? Me siguri francezët. Francezët? Me sa na merr mendja. Kështu kemi dëgjuar shumë përgjigje në fakt francezët. Ashtu mendoj dhe unë. Po më tepër nuk smunëm me. Po këta të tjerë si i bën kalamajt apo? Shiko. Seksin qish për aji Ademi, aji i pari që pastaj trashgjim një shkoj kjo, nuk u ndalu. Ademi lindi në Francë? Ademi jo. Në Jeruzalem, mos shepë shakabim. Në Eden. Andej, diku andej. Po, nga aji morëm mësim dhe në tjertë. Që bërë, ja i bëm dhe në dhe nuk dhe ndaloj, mdoj në fundë, kështu dhe ecim. E mëse s'dini kështu gjera është nga këto që dim në sot? Po, pse nuk jetojmë të njëtë në shëqëri dhe neve? Ne nuk jetojmë në Mars. Ata që bëjnë ju, bëjmë dhe ne. Qa ndryshimi ka ju, ja me tonë. Mendoj se ka evoluar. E ka evoluar, për ne rrimë atë mesme, në di jo bashkë me këto tri të soshmit, se me tonë drejtë të soshmit nga katru venet, nuk din se qa... E di qa pjete po bëjmë sot? Unë nëmi? Po, jemi bërë kurioz, se nga ka thënë një këshu bashkë. Ha, e dije se cili kushe ka shpikur e për... Bo qishë nuk e di, partia ka shpikur seksin. Partia ka shpikur? Për shërë? Klasa jonë punëtore. Dhe ma di partia shpikur edhe, se ka të thonë, martesën e shpikën komunistët. Nuk e di këtë, nuk e di që ka thënë, dhe zoni që ka thënë Marksi. Gati dire gjatë të gjitha për komunizmin dhe shikë. Martesën e ka shpikur komunistët që të bënin dëshuri falas. Ki është trotskizm? Trotskizm është? Po. I dhe është një fjerje ndaj marxizmës e leninizmës. Klasa jonë punëtore ka shpikur seksin si një arë në duart e diktaturës proletariatit. Për të bërë? Gjithë shka. Gjithë shka. Nda ndaj protestojnë. Borgjezis, kapitalizmës shqiptar, pastaj ndërtuam socializmën me atë kazmën në dorë, e milopatën, i nga 800.000 që ishëm në fund të luftës, u bënd 3.200.000. Jo, jo, si jemi janë, që jemi 2.000.000 e gjyre. Mi më mirë, unë them kur i kur amizi. A. E, a që u bëm, e me se u bëm. Po. Jam atë seksin e partisë u bëm. Ma te u bëm, e? E si të mos ishte turni ditë dhe i tretë, ku du da mësoni të seksin ju. E bëtë në shkolla, qënër. Jo, e që ta dishe. Jo, po, turni ditë dhe i tretë, fakt ka drejtë. Ka drejtë, turni ditë dhe i tretë, fakt ka qeni i lotëshën ka qeni.
Nga fundi. Nga fundi ka qenë i lodhshëm. Po se edhe do punoje edhe do... Po po, do përdhunosh, do... Po flasi për përdhunime. I kam thënë edhe njërë tjetër, më shkruan të një fshat. Kooperativist të daluar. Shoku Enver, thanë. Në ndronin brigadierin, se po në dalin kalamajt Salaman. E kishte defekt të lindur, genetik. Të pimi i pikuje. Të pimi i pikuje. Të pimi i pikuje? Ja. Jo, unë them, shiko, të prezentojmë atë përdhunimin më të madh, do më thonë, të këti muaj. Qa është? Po, deklarata e Velia i të ishte përdhunim. Mune të të bëj një pjetje, se ma kujtove. E vendosin prapë emrin Dilber në Shqipëri, apo e ka një qërë? Jo, duke se nuk e vendosin me Dilber, sepse tani janë modernizuar. Kam patur një Dilber. Ke patur Dilber? Jo, Dilber kishte emrin. Ke kishte Dilber, jo? Unu, jo, më more, ka patur emrin Dilber. Po pra... Edhe ishte, më kujtonit, kishte qënë veteran lufte. Aha. Edhe punombe për vitin 2000 e di. Për 2000 e? E di. Edhe ki Dilberi... Nëse, ta tregoj një natë tjetër. Ma tregoj një natë tjetër? Po jo, do të them. Kur të jemi vetëm? I vendosin në Shqipëri më emrin Dilber Kalamanve? Se besoj. Se besoj. Nuk e besoj. Nuk e besoj. I qa po thoje se më falë që... Unë të që krejmë të përdonimin më të mafë. Ki, kush është kimo? Ja shikoje, ma nëzirë pak lutem. Erion Veliaj, gëzuar datlindjen agjensia e parqeve. Në këto 7 vite, kemi 550.000 pe më shumë. 81 kënde... Më shumë, më shumë. 550.000. Më shumë. Se ka pas jetë të tjera. Ky është përdhunim, dhe më thonë, këshu i inteligencës kolektive. Ky pretendon se ka mbjell 550.000 pe. Më shumë në 7 vite. Nësa komo, nësa ko. Për 7 vite. 7 vite... 550.000! Ua? 70.000 në vit. A ta kishit ju natë kosh do bende qyre? 7.000 në muaj. 5.000 në muaj. E imaginosh do bende qyre natë kosh? Që të merim dhe këte tem, duhet pak publicitet. Putemi të pimi pik uj, edhe t'i hymë këti.